Kryeministri Majko ka deklaruar sot pas dite mos tërheqen nga kreu ekzekutivit shqiptar, pas humbjes të postit të kryetarit të Partisë Socialiste dje në kongresin e tretë të saj. Edhe pse më parë ka deklaruar se do dorëzonte çelësat së bashku me disa ministrat kabinetit të tij në rast të fitores së Nanos, Majko sot ka shprehur të kundërtën. Duke vlerësuar si të pacënuar legitimitetin institucional të institucionit, duke vlerësuar rëndësinë e komponentit të legitimitetit moral dhe moralit që i furnizon Partia Socialiste institucionit, duke vlerësuar respektimin pa kushte të detyrimit kushtetues për të ndryuar në detyrë, afroj bindjen dhe vendosmërin që qeverisja e vëndit do të vazhdoj deri në momentin që do të konsiderohet më i përshtatshëm, duke mbajtur parasysh vendimarjen e Kongresit të tretë të Parti Socialiste, si dhe mbështetjen që i është dhënë dhe vazhdon të jepet qeverisjes aktuale nga shumica e opinionit publik dhe i partnerve të saj brenda dhe jashtë vendit. Kryeministri Majko ndon se ka pranuar humbjen përballë ishmikut të tij Fatos Nano. Pas heshtjes gjatë fushatës, sot ka sulmuar hapur rivalin e tij për postin e lartë në Partinë Socialiste. Në garën për të fituar kreun e Partisë Socialiste, partisë që e përsëris më ka mandatuar të drejtojë qeverinë shqiptare, unë dola në vendin e dytë. Nuk paraqikoj vendimin e Kongresit të tretë të Partisë Socialiste dhe rezultatin e shpallur në të. Por kjo mungesë paraqykimi nuk është parakusht dhe askusht që të më ndaloj të shprehem se rikrijimi i fenomeneve individ dhe individët e kthyer në fenomene kanë demonstruar dhe demonstrojnë në Shqipëri element të parikuperueshëm në kompleksitetin e tyre. Pronësia mbi alternativa dhe bipolarizimi i alternativave në skajet e spektrit politik shqiptar na orienton drejt ndalesës në një tjetër stacion për fat të keq vonese në historinë e zhvillimit tonë si komb dhe në përpjekjet tona për zhvillim. Kjo është bindja ime. Kjo është analiza e ftohtë që i bëj shtratit politik shqiptar. Kjo ishte betejë ime që e humba në shifra. Pas votimit të kryetarit të ri të Partisë Socialiste u duk se pikë pyetjet brenda partisë më të madhe të opozitës do të merrnin përgjigje. Por deklarimi i sotëm i Majkos i shton edhe më tepër ato. Megjithatë, duke se pas këtij konflikti ndërmjet dy të mëdhenjve të Partisë Socialiste, njëri në krye të partisë e tjetri në krye të qeverisë, do të sjellë zhvillime interesante brenda kësaj partie.